Iliri dhe Donaldi bëhen bashk, një dedikim për Arbana Osmanin. Ditën e premte është edhe nata finale Big Brother, ndërsa tashmë ka ngelur vetëm 4 finalist, aktori Donald Veshaj, balerini Ilir Shaqiri, moderatorja Angel Shkira dhe modelja Benjada Nishani. Gjatë këtyre ditëve, banorët kanë qenë më të afrueshëm me njëri tjetri ku nuk ka munguar edhe të qeshurat mes tyre. Ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Iliri dhe Donaldi, të cilët shpeshherë kanë qenë në qendër të vëmendjes me debatet që kanë patur me njëri tjetrin, por edhe si pretendentët kryesor për të fituar çmimin e madh, duket se kanë gjetur paqen. Ata janë bërë bashkë dhe të dy kanë një dedikim për moderatoren e Big Brother, Arbana Osmani. Me peshqira në oborrin e shtëpisë, ata kanë shkruajtur emrin e moderatores, ndërsa kanë vendosur edhe disa jastik të vegjël të kuq si dekor sipër emrit. Një dedikim i veçantë aq edhe i ëmbël nga dy finalistët për moderatoren Arbana Osmani.